83. Sistemi i shëndetësisë në vendin tonë ka qenë në fokus të bisedës së zhvilluar nga kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha me pacientë dhe familjarë që vuajnë çdo ditë problemet që shfaq ky sistem. Në fjalën e tij para të pranishmëve, Basha tha se mbi 1 miliard euro janë harxhuar këto 4 vite nga qeveria për shëndetësinë. Sipas Bashës, në vend që ti investonte ato në rroga për mjekët dhe personelin shëndetësor, për aparatura dhe investime për të përmirësuar kujdesin për qytetarët, kryeministri Edi Rama vendosi t'u jepte këto para miqve dhe klientëve. Në lidhje me këtë, Basha dha një prononcim të shkurtër për televizionin Rozafa. Është një nga rekordmenet, nuk është thjesht korrupsioni, por është krim i rëndë sepse kjo rëndon mbi shëndetin e shqiptarëve, por nuk është vetëm. Në çadrën e Lirisë, Basha bërë të ditur se është hartuar një plan me ndihmën e ekspertëve më të mirë europian dhe amerikan për nxjerrjen e shëndetësisë nga gremina ku është zhytur dhe për transformimin e saj rrënjësor. Për Partinë Demokratike, parimi kryesor i këtij plani, që do të shpaloset së shpejti, është vendosja e qytetarit në qendër të financimit të shëndetësisë.